Misafit e dashur dhe vëllezër dhe motra, ju përshëndes në emër të vëllait Nexhat Ramës, legjendës Gjall, në emër të vëllait Orim Poliçit, Mehmet Syverdhit dhe gjithë juve. Në veçanti përshëndes sonde vëllain Bekim Arifin, inshallah deputetin arshëm ton, me stafin e vetë, shoqërinë e tavolinës. Po ashtu përshëndes vëllain dhe mpajën Bam Bum, ka që kënë e bënë, Allah i rujtë me shëshin i ti. Ju përshëndes të gjithë juve, Zot i rujtë e minister dhe sonde, përshëndes Mitrovicën, Ferizajin, Dubravën, Gjakovën, Lipjanin, Prizrenin, Shkupin, Gjilanin, Shqipërin, Nobilishin, Flementinin, krejt gjithë juve. Pra, shok, ju dini që adresa o konë të për një sal tjetër, po na ka ndru fjallët se këto t'indrojnë si kur që rafat. Hajri shalla, mundoni sa të muni mi kontaktu shoqërinë e juve, ata që kanë plan me ardhë e me i dritu këtu mundësisht. Edhe një lutje, ju lutemi duhon një cigaret mos mi nalën në tokë, po t'a vëllinjen shpuzoret. E kem dalune për i shefit salës. Juve jore misar dhe kalof shë mirë me ne, Zotë i jërujt e gjithë më për të mira. Falënderes. Ashtu përshëndes studio Sharin, King Sharin i njërë në Gjermani, dhe shëshrinë e tavolinës Fatonin. Përshëndes në veçanti sonde stafin e kameramanve, studio Kosova, Zotë i jërujt. Falënderes. Kolekët e mi dhe gjithë juve, për këtë haverat e mi, Zotë i jërujt. Falënderes. Let's go! Mos të rëjmë, në veçandi përshëndesim Arsimin, i cili është dora e djathë e mahalës, ashtu dhe vëllain tim Azizin që du shumë, a e din, e din ti, e që shtu më rranë. Ajde mo! Suki! Ajde, dhe bëbë, isha! Në shëpëra! A si dhebë? Sada? A si me përda të muni me ju kajtë në valë me këqy! Kjo muzik është për ju e sonde! Kallon shi bukur! Ate su fan La man la man La fan Shepra Vesimi Vesë shrinë me të vëzhë special Vlon Bekim Arifin Edhe qështin e tina dhe qitë juve misa vitë e pranishëm I shalën për mëndalë, sa ma shvejt. A do bilis, a do bilis, a do bilis. Pashtu. Këvojni, këvojni pra përte special. Bekimi, Bekim Arifin. Edhe qitë qështin e juve. Ka do shibukur, hajde përbo. Jena mledo hajde, o jena të buve. Ongjena të vuve E vëshka litë të shoko Nën për dojmë i knuve Nën për dojmë i knuve E vëshka litë të hajde Nën për shko nëtë
me urimi sultanin mikron e gjatama mikron Prishtina knonin Lipjani o oh, pia qakoma Paso Bekim Arifi, patroni Ashkalive Paso për sultana jundin o repulishin edhe në gjatramën e zetero edhe për gjithë misafirit kërë misarde atin të mirë Aj me kima i vip O fok në për ty e A fok në për ty e Pej hashka live t'kena A i fnu me një T'ko mor pej Gjakoves O son të me knuve Je ku shobo se bep Amaro, vo, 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 vo Pasto Habibi Për të kemë arriti special Pasto dhe për Të kemë arriti për kretë hashkalit Në duat rukit e lusim Jërëm një zetero Je ku shobo sebe Brunin e një pjan O më pje në shajp Lolo pje shajp U përbeki maripin U më tigraj telefonin De, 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 de Iksa beki maripin Për kreta shkavit Ale, paso Iksa për Erdogan e Ashkalive Aj beki ma i fip Du mu të afru nga te Lumi uno hajde Do një gjakovare Lumi uno hajde Shka me myti malit E vjena më ledho Për këta shkalite Në gjati urimi O, ta shvazhdo sultani Ate sultan? Kale mreti jun, kale Ate? Ate rrim Jete lëguja vëtyne Vajde qatoma Hajde Kukut me qatoma Me Ta Je ko që është për shpipinje O i kam su në shatë Shatë që ma hola nëne Je shatë që ma hola nëne Special Kemali, special Për të mundet në arshëll Për beki marifin ma të ma për venë Prap, special beki marifi Dhe mundet i onë Special për Greta Shkalitë Ku jonë e musjanë E të lëmë goja bitë vyllë Ta në mërë një knove A të bashkë sultane Bekimi në të knoj me Bekimi në të knoj me E bashkë sultane Letrani në rinijan Po ju knall një pjani qakova Po ju knall Prishtina me Ja po ju knall Prishtina nëne Kira suki Ka në pas Joshe Ula ma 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 Ula Poshu, vekipi pra, e për dhe specia studio sharin, edhe për fatonin një emisarin nga Gjermania, edhe për gjithjue. Një në gjallë të lungoja, i të nërë në mikdove, a mërë në mikdove,
bekimin, ushtrinës ja harrojmë, i sëllë bekim arifin, lejnë në pengenojmë. Poshtu Faruku, e më dhe spetar ka kjeli, për bekimin, edhe për këtë ushtrinë e ti. La, po jak në i sultanin, e kaj shashnin e men. Atash mos mos në i shona. Këllë kjeri pra, bekimi, bekim arifi për kaj kjue, e në në gjatin, urimi në sultanin, e në me pasu në lorë. Që pra, fatoni, fatokolari, po dhe special për bekimin, edhe për që gjuve, për të përtejtë në nashumë, i shumë në mërzime. I gëni i shumë, akome ure në lazi, uare dhe kune bekim, i krejtë o kënë shëqri, i mazgarë kja mani, ua nëmi ullë në zuka besim, i bajrami gërshi. Që pra, kemali, për me kemë arifën dhe për këtjue, e edhe muzikën dhe shumë në mëzime, pasë në poferi. Ajde, baba! Nga ka varë në bili që sot, për e këtë i hova hova, dhe të në një bjani bekim, o në të një konsova. Je pas ka bëhurimi sot, im ka vanë në gjatë roba i nëllu, i në të një në sot, i në të kohë në të më halalu. Mira, suki! Ajde, më po. Jemi bindi në sultane, e ku ku që lëmë gojeve, se bekimitë, për jashtë të malërëmatë, e për jashtë të malërëmatë. Pasha në gjotë i temë, ajë! Special, besimi, për bekim arifin më të madhin verë. Besartin dhe Masuri, special, për vishën e vetë më të mirin, për bekim arifin. Ja shumëra, u nga mërë të bekimi, edhe që i hlasnime, mi përshëndet dhe shpesat për kujtorin, e të marifin! Ja më të suki jam, e me maknu bekimin, i me maknu bekimin. Deputet dhe shalan, ka me që bibini, sultani urimi, e sultani urimi. Këllë në qëndë? Lej, lej, lej. Sëllëa, sëllëa! Të lunguja, urimi në klove, urimi në klove. Bekim arifin sonde, olma disponove, loma disponove. E në pojak në je, pa kushtinë ti je, pa kushtinë ti je. Ajdu mi une nama, dhe me kimi sultan, shpet jak në shim dhjoni, edhe kom në kris me të nap, si kur në një pjane, pra pia pim zjem, nona, shpiti, zemë do qkap, o vop, nonoj, nonoj, non, pak me një rafshina. A, në më be? Su më dhe sultan, e ka lashkalia,
e këtume dhe thajnone, i bepom shkonote. Me bekime i fini shole, ju knoqin vajzat, edhe konfys me te, me sultan hajonim, avime me urimim, o te hashkaliti mije, në gjim ka lojin, edhe jena kone. A dhe me di? A gjithë mon keme kone, gjithë mon keme kone, om që jem hashkali, om me ki marifi, edhe jam i krenore, jam i krenore, që ku kem një mrete, që ku kem një krajde, a dorë për dore, sultan hajoli, gjithë mon në kamojt, a një sultan e na. Shoko, shoko! Aza hom shazoni, pashruki e në vungen, a pashbu së vjani. Ate sultan! Ova! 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 Qire veshin, ljumë bekimi eme, asa shto tjetë aman, i bekimi mos ki dërdojnon, i gjithë nga ki bekim, a gjithë nga për rrethin, o gjithë nga ki besim aman, ljumë ke mojni eme. Lovët kishim po së brumë, i bekim ku kema najdojnën, jemi kolë dhe mi gjajem, ahti belbovën ketë, a kemo në ku kema ajdu, nuk bitë kem pasën e rëndojnën, i pën s'ka marë Ramoni, u e mu pën s'ka marë një Lipjani, jemi po për ku ishi i sotë e rrëmën. Hej! O, o, e një beki marifit. Ula, ma, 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 ma. Hej! E po shkon zoni, o njëse la beki, o është e myki më së modit. E njëse la me mram, i qënë tjenë s'po më në gjuhi, i shpesh po më përzino, hajde, o dhe më njëni me ljumi në inon. E njëse la më qënë një, o e më këllamu shima vet, o i shala me të pasë më rejti qështu, o më të kohë u abet, o më në më në më. O li le li le li li le li le. O li le li le li li le li li. O li le li le. Shalla për zime, respekt e zotë i rujtë. Falënderes.